Tabaku përsëri me gol dhe përsëri ndaj Egnatias, pra duket se kësaj skuadre ia keni marrë dorën, një super gol në Rrogozhinë, në fazën e dytë dhe tashmë përsëri gol. Urime. Pavarësisht golit, jam i lumtur për trepishin edhe për gjithë situatën që kena kalu, sepse them drejtën, në fazën e dytë kemi pas një vështirësi dëmtimesh që jo gjithkush na ka kuptuar dhe jam shumë i lumtur që jemi rikthy te fitore dhe mendoj që na shërben për të pas një vazhdimësi më të mirë dhe për këtë vit. E merituar sipas jush fitorja sot? Po, normalisht kundërshtar direkt, kundërshtar i vështirë, edhe ato kanë zhvilluar një ndeshje të mirë dhe më shumë, siç thash, jam i lumtur vetëm për tre pikët, pastaj analizën e merituar apo jo nuk duhet i shumë kësaj pjese. E rihap kreun për luftën për kreu? Pikë Egnatias kampion dhe kryesuesit kampionat. Kjo tregon që Vllaznia është në rrugën e duhur? Po, unë mendoj që ne objektivin e kemi shpallur, duke marrë parasysh edhe emrin e ekipit Vllaznisë, një emër shumë i madh pavarësisht se ka shumë vite që titulli i mungon, unë nuk du të jem edhe shumë euforik, por është Vllaznia që dhe njerëzit përreth që ta sjellin euforinë. Nuk është thënë që ne jemi euforik kur fitojmë apo ne mundohemi t'i marrim ndeshjet një pas një dhe për këtë arsye mendoj që 7 pikë i kemi marrë Egnatias, por kemi lënë pikë më të vogla, kështu që duhet rregullojmë shumë gjëra për dalë kampion dhe ç'është më e rëndësishme sot ishin 3 pikët dhe vazhdimësia, sepse në fund shifet në fund vitit shifet edhe klasifikimi. Në aspektin personal i kënaqur Tabaku me atë çfarë po jep tek Vllaznia? Po, normalisht unë që kur kam ardhë, e kam thënë edhe më parë raportin me profesorin, me Martinin, kam një raport shumë të mirë, mundohem t'jap gjithmonë, jo vetëm për Vllaznin, por për çdo ekip që kam përfaqësu, mundohem t'jap gjithmonë më të mirën. Normalisht këtu kam ndjerë paqe me veten, me ekipin dhe mundohem gjithmonë shpreh më të mirën. Në qytet si ndjehesh, Tabaku? Po, normalisht jam i lumtur, bashkë me familjen, kështu që kjo është gjëja kryesore për mua, të kem paqen me familjen, me veten dhe gjithmonë do jap më të mirën edhe për ekipin, duke marrë parasysh edhe për objektivat e Vllaznisë. A do doni që sonte të ishte stadiumi më i mbushur me tifoz? Po, normalisht këtu e dashurojmë futbollin, unë e përjetoj edhe gjatë rrugëve. Kështu që unë i di edhe tifozët mërziten, shohin ekipin që është kualitativ, duan gjithmonë fitore, por them drejtën, kampionati shqiptar është i vështirë edhe ato kanë drejtë edhe kur kritikojnë edhe kështu, por mendoj që edhe duhet na arrin shumë, shumë herë më afër. Dedikimi për golin? Po, normalisht unë vajzën, unë çdo gol që shënoj, shënoj për vajzën time, për nusën time, kështu që ajo është gjëja më e shtrenjtë e jetës time. Nga fusha me pak probleme, ndonjë gjë shqetësuese për ndeshjen sot? Them drejtën, nesër të bëj një grafi tek brinjët edhe shpresoj mos të jetë shqetësuese, duke marrë parasysh që kam pas edhe një dëmtim shumë të vështirë dhe shpresoj të jetë kalimtar dhe unë mos të vuaj te kjo pjesë, sepse mendoj që jam në gjendje të mirë dhe duhet ta ndihmoj ekipin çdo ndeshje. Javën e ardhshme Dinamo, si e prisni? Po, është ekip shumë i vështirë, na kanë marrë një 3 pikësh, i kemi marrë një 3 pikësh, do ta shohim si ndeshje radhe. Është një transfer e vështirë me thënë drejtën. Kanë të njëjtin, jo të njëjtin, por mund të them pak a shumë të njëjtin stil loje me Egnatin, kërkojnë të luajnë topin, por ne duhet shkojmë të mobilizuar dhe gjithmonë të kërkojmë të marrim maksimumin. Faleminderit jush.